përshtje limin edhe trajtimin e kësaj qështje, sepse është një qështje jashtëzakonisht ndjeshme, edhe që prek direkt jetën e shumë qytetarve shqiptarë, cilët jetojnë në Luginën e Preshevës, po një pjesë shumë e madhe tyre, madje edhe në Republikën e Kosovës. Ajo që ka doja ta potencoja që në fillim, me qenë se po flasim për ndërkombëtarizimin e kësaj çështje, e kësaj problematike, jam shumë i lumtur që, sidomos në dy vitet e fundit, kjo çështje po merr edhe vëmendje ndërkombëtare, edhe kjo kryekput për shkak të angazhimit institucional të institucioneve të Republikës së Kosovës. Para tre muajve, ish më larg, do me thonë në muajin tetor të vitit 2021, në mbledhjen e këshillit sigurimit të organizatës Kombeve të Bashkuara, që është edhim gjithë shfar niveli i lartë, presidentja vendit, zonja Vjosa Osmani, ka ngritur çështjen e pasivizimit të adresave për herë të parë në një forum dhe një nivel më të nalt, ta quaj ashtu. Asnjëherë më parë në OKB një gjë e tillë nuk ka arritur që dëgjohet nga lideret institucional. Për ma tepër, të gjitha takimet me gjitha kreret e shteteve, me ambasadorët akredituar në Kosovë, po dhe me gjitha institucionet e bashkimit evropian në vizitat bilateralet cilat janë zhvilluar qoftë në Bruxelles e qoftë në Prishtinë, është ngritur në vazhdimësi çështja e pasivizimit të adresave për qytetarët e Medvegjës, Preshevës dhe Bujanovcit. Edhe kjo, sidomos duke vënë theksin të ajo që ka përmend edhe nga parafolësit, të shkeljet edhe të aplikimit selektiv i ligjit për vend banim edhe për vend qëndrim, sepse nëse shohim praktikën edhe nëse shohim në teren, qytetarët shqiptarë nuk janë pakica dhe vetë me komtarët që jetojnë në Serbi. Mirë po, nëse shihen shifrat, edhe nëse shihet njëra se ndaj kujt zbatohet me përpikmëria i ligjë, i cili veç legjë normal nuk mund të thuhet, vërehet se targeti janë pikërisht shqiptarët të cilët jetojnë në Luginën e Preshevës. Zotë Murati, përveç faktit të përmendjes, të sensibilizimit të kësaj çështje në raport me ambasadorët ose në OKB-së që përmendët, a ka ndonjë iniciativë tjetër në mënyrë që të shkohet tutje dhe të ndërmirën hapa konkret, të kërkohet nga bashkia ndërkombëtare ndërhyrje ose një vlerësim ose diçka e ngjashme? Absolutisht, ne kemi hiç më larg se edhe kjo në vitin e kaluar, edhe çështja është trajtuar edhe nga Parlamenti Evropian, dhe ka pas veprim konkret nga Parlamenti Evropian. Për më tepër, Serbia është në fazë goxha të avancuara të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe është e pabesueshme se si deri më tani një çështje e tillë asnjëherë nuk ka ngritur në rrugtimin e saj drejt antarësimit, bëj me qenë se ky ligj bie në kundërshtim të plotë me vlerat dhe parimet fundamentale të Bashkimit Evropian. Çka thonë ndërkombëtarët për këtë çështje? Kur bisedoni? Po, faktikisht, ajo që për një numër të konsiderueshëm tyre, kjo ka qenë një tem e re e pa dëgjuar më herët. Është fatmirësi që ka edhe aktivist të shumët edhe nga Lugina Preshevës, disa për i cilëve që dhe i kemi edhe në këtë panel, që... Absolutisht, po ka edhe të tjerë, do me thonë, po egziston... Gjithë jemi, edhe unë jam me Medvedjës. Absolutisht, edhe për ndryshe, edhe unë me priardhë jam, ndonë se lindë e rritë në Kosovë, edhe unë jam me priardhë nga Medvedja, pra është edhe një interesim, ashtu i përzamët, me qenë se edhe një numër të konsiderueshëm të familjes vazhdojnë të jetojnë atje. Për ndërkombëtarët, deri vonë kjo ka qenë një temë e pa diskutuar dhe pa trajtuar nga askush. E kemi personin këto që ka qenë pjesë e delegacionit negocues në Bruxelles. Situata është duke ndryshu, edhe këto edhe po e përfundej. Këtë hyrjen është fatmirësi që edhe gjitha institucionet e Republikës Kosovës, pra edhe presidentja, edhe qeveria, edhe kështu me radhë, janë një zërë e saj përket trajtimit të këti problemi, edhe mendoj që egzistojnë kushtet reale për pasur sukses edhe për të trajtuar deri në fund një çështje të tillë. Zotrat, pse ka qenë